Gjykata kushtetuese ndërhyrën në ditën e përsonse në Sërme, si pikë të vetme vendosi iniciativën për vlerësimin e kushtetueshmërisë dhe ligjshmërisë së vendimit për shpërbërjen e kuvendit, konfirmoi sekretarja e përgjithshme e gjykatës kushtetuese, Olivera Filipova. Ju zyrtarisht urgjenca e çështjes është arsyeja ndryshimit të agjendës së punës të gjykatësve së kushtetueses. Iniciativën të premte në gjykatën kushtetuese e dërzoi deputeti i Bashkimit Demokratik për Integrim Talat Xhaferi, i cili paralajmëroi se nëpërmjet kësaj do të kërkohet zgjedhje për dalje nga kriza. Xhaferi sot nuk deshti të komentojë në lidhje me atë se ku dallohet iniciativa e Bashkimit Demokratik për Integrim në krahasim me iniciativën e Pavle Trajanovit, të cilën e kishte dorëzuar me 18 shkurt dhe të njëjtën kushtetuese e kishte hedhur poshtë. Atëherë gjykata kushtetuese u shpallë si jo kompetente të vendosë në lidhje me këtë çështje, ndërsa profesori universitar Bajram Pullozhani në mënyrë decide thotë se duke mos i ngarkuar institucionet tjera, vetëm nëpërmjet një seance të rreth të kuvendit mund të dilet nga kriza politike. Në këso rrethanash mund të mblidhet kuvendi, të rishqyrtohet vendimi për ricaktimin e datës së zgjedhjeve me qëllim që të mos vijë në institucionet tjera në rrethana më të rënda kushtetuese për të marrë vendim, që të mos vinë deri aty që gjykata kushtetuese të vlerësojë vendimin. E tani përsëri shtizat të thyen nëpërmjet gjykatës kushtetuese do të ishte e tepër për një institucion të atill. Në këso rrethanash nuk do të ishte e befasuar, thotë Osmani, që gjykata kushtetuese të veprojë në mënyrë të dyshimt. E i theksoj se vëmëro do pëmëneja dhe Bashkimi Demokratik për Integrim mund të pritën çfarë do lojë skenarësh, duke mos hedhur poshtë edhe mundësin që pas iniciative së Bashkimi Demokratik për Integrim të qëndrojnë dhe në marveshje mes dy partive të cilat akoma janë në pushtet. Skenari par ishte kur Ivanovi u zgjodh kryetar, skenarët tjerë ishin kur shkohej me vendime të kushtezuara për shpërbërjen e kuvendit, gjë e cila ishte jo shembullore. E përsëri BD-ja dhe vëmëroja gjetën pajtim politik për të caktuar datën e 5 qershorit, përkundër asaj që informacioni nga KSZ-ja ishte i përgjysmuar. Ju zyrtarisht lënda për vlerësimin e kushtetueshmërisë së vendimit për shpërbërjen e kuvendit është marrë nga gjykatësi Ismail Dardishta. Në një situatë të këtill, njohës të çështjeve thonë se duhet të presim për të parë se si do të pozicionohet gjykatësi në lidhje me këtë iniciativë. Nga gjykata kushtetuese konfirmuan se në seancë do të shqyrtohet vetëm iniciativa e Bashkimit Demokratik për Integrim, ndërkaq vendimi për abolim fare nuk do të vihet në rend ditor.